Qoftë lëvduar Jezu Krishti dhe mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente të lusim së bashku Liturgjinë e Orëve, gjegjësisht mëngjesoren. Sot është e diel, java 11 gjatë vitit liturgjik A, kurse psalmet i marrim nga java e tretë e Psalterit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Krijues i amshuar i sendeve, që mëson natën e ditën dhe jep kohët e kohëve të lehtësosh mërzinë. Ushton tellalli i ditës, përgjuesi i natës së thellë, drita e natës sulltarëve, që ndan natën prej nate. Këtej ylli i fortë i dritës e ndan qiellin nga mjegulla, Këtej mbarë turma e shtegtarëve braktis udhët e dëmshme. Këtej mbledh fuqitë varkari zbuten shtigjet e detit, këtej ai me shkëmb të kishës shlyen fajin me anë të këngës. Jezus, shiko të lëkundurit, e duke parë na ndreq bien, po të shikosh gabimet e me lot shlyhet faji. Ti dritë shndriti shqisat, dëbo gjumin e mendjes. Zëri ynë të madhëroftë, ty të blautojmë premtimet. Ty o Krisht mbreti më i drejti e ty Atë të qoftë lavdia, me Shpirtin ngushëllues ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë. I madh është Zoti në lartësi qiellore. Aleluja. Psalmi 93. Madhërimi i pushtetit të Zotit. Hyji mbretëron, u vesh me madhëri. Zoti u vesh, me fuqi u ngjesh, të palëkundshme e bëri botën, assesi s'do të trandet. I patundshëm është froni yt qysh prej fillimi. Ti je i amshueshëm. Lumenjtë e ngritën o Zot, lumenjtë e ngritën zërin e vet, lumenjtë e ngritën ushtimën e vet shurdhuese. Më i fortë se ushtima e ujërave të mëdha, më i përfigueshëm se deti i tërbuar, i madhërueshëm është Zoti në lartësi. Dëshmitë e tua janë plotësisht të besueshme. Shenjtëria i përket shtëpisë sate, përgjithmonë e jetë, o Zot. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. I madh është Zoti në lartësi qiellore. Aleluja. Antifona e dytë. Le ta bekojmë Zotin, i qoftë nder dhe lavdi në shekuj. Aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet, kapitulli i tretë, rreshti 57 deri në 88. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit, Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjujt e Zotit, Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hënë bekojeni Zotin. Yjet e qiellit bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa bekojeni Zotin. Të gjitha ju, o erëra, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi bekojeni Zotin. Acar e vapë bekojeni Zotin. Vesë e brymë bekojeni Zotin. Akull e cegëm bekojeni Zotin. Breshra e bora bekojeni Zotin. Net e ditë bekojeni Zotin. Dritë e errësirë bekojeni Zotin. Vetëtima e re bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je Ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Le ta bekojmë Zotin, i qoftë nder dhe lavdi në shekuj. Aleluja. Antifona e tretë. Lavdërojeni Zotin në lartësi qiellore, Aleluja. Psalmi 148. Lavdërimi Hyjit, Zot dhe Krijues. Lavdëroni Zotin prej qiellit, lavdërojeni Atë në lartësi. Lavdërojeni të gjithë engjëjt e Tij, lavdërojeni të gjitha ushtritë e Tij. Lavdërojeni diell e hënë, lavdërojeni të gjitha yjet ndriçuese. Lavdërojeni qiejt e qiejve, edhe ju, o ujëra që jeni mbi qiell. Le ta lavdërojnë emrin e Zotit, sepse Ai urdhëroi e ato u bënë. I vendosi ato për jetë të jetës, sipas ligjit që nuk njeh ndryshim. Lavdëroni Zotin ju që jeni mbi tokë, përbindsha të detit dhe të gjitha humnerat. Ti o zjarr e breshër, borë e mjegull, ti o erë e stuhishme që kryen urdhrin e tij. Male e kodra të gjitha, lëndë frutore e të gjithë cedrat, egërsira e të gjitha bagëtitë, zvarranikë e ju o shpendë me flatra. Ju o mbretërit e dheut e popuj të gjithë, princa e të gjithë gjykatësit e dheut. Djelmosha e vajza, pleq e foshnja, le ta lavdërojnë emrin e Zotit. Sepse i madhërueshëm është veç emri i tij. Madhëria e tij tejkalon qiell e dhe. Ai e ngre fuqinë e popullit të vet, mburrje për të gjithë të drejtët e vet, për bijtë e Izraelit, popull i afërm i tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdërojeni Zotin në lartësitë qiellore. Aleluja. Lexim i shkurtër marrë nga libri i Ezekielit profet, kapitulli 37, rreshti 12b deri në 14. Kështu thotë Zoti Hyj, Ja, unë do t'i hap varret tuaja e do t'ju nxjerr nga varret tuaja, o populli im. E do t'ju shtie në tokën e Izraelit. Do ta dini se unë jam Zoti kur t'i kem hapur varret tuaja e t'ju kem nxjerrë nga varret tuaja, o populli im. Do t'jua jap shpirtin tim dhe ju do ta rifitoni jetën dhe do t'ju vendos në tokën tuaj. Ju do ta dini se unë jam Zoti, çka them unë, atë edhe bëj, thotë Zoti Hyj. Përgjigja e shkurtër. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që rri në të djathtën e Atit. Ki mëshirë për ne. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. O Krisht, Biri i Hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore Benedictus. Antifona. Dërgo o Zot shumë korrtarë në të korrat e tua. Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, rreshti 68 deri në 79 Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në paqësi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Dërgo o Zot shumë korrtarë në të korrat e tua. Lutjet e besimtarëve. T'i lutemi Zotit i cili na dërgoi Shpirtin Shenjt që të jetë dritë në zemrat tona dhe me shpresë të plotë t'i brohorasim. Shndrite o Zot popullin tënd. I bekuar qofsh o Zot drita jonë, ti na e dhurove këtë ditë në nder e lavd të emrit tënd. Shndrite o Zot popullin tënd. Me ngjalljen e Birit tënd e shndrite botën mbarë. Bëj që kisha jote ta përhapë këtë dritë ndër të gjithë njerëzit. Shndrite o Zot popullin tënd. Me shpirtin tënd i shndrite nxënësit e Birit tënd. Dërgoja të njëjtin shpirt kishës sate, që të të qëndrojë përherë besnike. Shndrite o Zot popullin tënd. Drita e popujve, le të të bjerë ndër mend për të gjithë ata që ende gjenden në errësirë, hapua sytë që të të njohin ty të vetmin Zot të vërtetë. Shndrite o Zot popullin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u baftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, fuqia e atyre që shpresojnë në Ty, vështroji lutjet tona dhe pasi pa ndihmën Tënde ligështia njerëzore s'mund të bëjë asgjë, na përtrij vazhdimisht me hirin Tënd, që në zbatim të urdhërimeve të Tua të pëlqejmë Ty me vullnet të mirë e me veprim. Nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin, Birin Tënd, që me Ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj, për të gjithë shekujt të shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falënderojmë Hyjin.